Ky është një vendim i dhënë nga Kolegjet e Bashkuara të Gjykatës së Lartë në vitin 2000. Ai duhet të merret si shembull dhe të zbatohet nga të gjitha shkallët e gjyqësorit. Bëhet fjalë për një ankim të bërë nga një avokat i caktuar kryesisht në një çështje ku i pandehuri ishte i mitur. Atij nuk i është pranuar apelimi në shkallën e dytë, pasi nuk kishte një prokuror të re. Por Kolegjet e Bashkuara të Gjykatës së Lartë kanë vendosur të prishin vendimin e gjykatës së apelit, duke i dhënë të drejtë avokatit. Ky kazus do të merret si shembull dhe të zbatohet njësoj në të gjitha rastet e ngjashme, por ky nuk është i vetmi vendim unifikues i dhënë nga Kolegjet e Bashkuara, që nga viti 2000 deri tani Gjykata e Lartë ka dhënë gjithsej 72 të tilla, të cilat tashmë janë përmbledhur në këtë libër. Përmjet unifikimit të praktikës gjyqësore, edhe sistemi forcohet, ka qëndrueshmëri, besueshmëri, siguri më të madhe. Por nga ana tjetër, duhet kemi parasysh se përmes këtij funksioni luftohet edhe korrupsioni në fushën e drejtësisë. Gjykatat në jo pak raste marrin vendime të ndryshme për çështje të njëjta. Kjo sjellë godet në mënyrë të drejtë për drejtë interesat e ligjshme të shtetasve, por nga ana tjetër cënon interesat, cënon besimin e qytetarëve tek institucionet. Për këtë arsye, Gjykata e Lartë ka një rol të thelbësor në standardizimin e praktikës gjyqësore nëpërmjet vendimeve unifikuese. Por herë të parë në këtë botim, janë marrë në studim dhe trajtohen vendime unifikuese të Gjykatës së Lartë të viteve 2000-2014 në fushën e të drejtës civile, administrative dhe penale.